rëma të ndruar shikues. Turqia ka filluar operacionin mbrojtje pranverës kundër forcave të regjimit të Asadit në Idlib të Siris. Kjo për shkak se nuk u respektuan marrëveshjet e Soçit dhe të Astanas, me cilat Idlibi u shpall zonë deeskalimit, ndërsa u vran gati mbi 50 ushtar turq nga sulmet e errore të regjimit. Autoritetet turke njoftuan se që nga 27 marsi, kur edhe filloi operacionin fjalë, janë gonditur mbi 200 caqe të regjimit sirian, janë vrarë mbi 2500 ushtar dhe janë shkatruar avion luftarak, tanke, municione dhe dy aeroporte ushtarake të regjimit Asadit. Presidenti Erdogan tha se Turqia nuk ka për qëllim territorin sirian, për mbrojtjen e popullit sirian në Idlib dhe kuptohet ndaljen e fluksit të refugjatëve që tashmë venditi nuk ka kapacitet të përballet i vetëm. Kjo pasi Turqia strehon 3.7 milion sirian, ndërsa sulmet e Asadit ndaj civilëve në Idlib rrezikojnë një val të re emigracioni ku 4 milion sirian janë nisur drejt kufirit Turqisë. Prandaj Turqia ka hapur kufirin për migrantët e parregullt, numri i cilëve në kufit grek ka arritur mbi 100.000. Si rezultat, Greqia ka dërguar policinë dhe ushtrinë në kufi me Turqinë për të përballur me valin e migrantëve, ndërsa ka përdorur të gjitha masat e mundshme kundër tyre. Nga të shtënat e policisë greke me plumba gome ka humbur jetën një migrant, ndërsa janë publikuar edhe pamje nga deti ku ania greke tenton të afundos një bark në cilin gjenden 10 migrant në mesin e të cilve edhe fëmijë. Mbi 2500 ushtarë të regjimit të Asadit janë vrarë, janë shkatruar qindra tanke, dy avion luftarak janë rrëzuar, janë shkatruar mbi 5 baza ushtarake dhe dy aeroporte, pra janë shkatruar plotësisht. Kjo është shifra zyrtare e dëmeve të regjimit sirian, që kur Ankaraja zyrtare filloi operacionin ushtarak mbrojtje pranverës në Idlib të Siris. Kjo pasi regjimi i Asadit në disa sulme kundër forcave turke vrau gati 50 ushtarë turq dhe shkaktoi një krizë të thellë humanitare. Turqia ka nisur një operacion ushtarak kundër regjimit të Asadit në Idlib të Siris. Pasi në disa sulma ajrore të regjimit sirian u vran 33 ushtarë turq dhe u plagosën 10 të tjerë, Parlamenti i Turqisë mbajti një seancë jashtëzakonshme dhe vendosi të fillojë operacionin në fjalë. Operacioni mbrojtje pranverës filloi natën e 27 shkurtit dhe përmes droneve ushtaraku silmuan mbi 200 caqe të ushtrisë së regjimit sirian dhe janë vrarë 2550 ushtarë të regjimit, në mesin e cilëve 5 general, janë rrëzuar 2 avion luftarak Sukhoi 24, 8 helikopter, janë shkatruar 135 tanke, 5 sisteme të mbrojtjes aerore, 2 fabrika të prodhimit të armëve kimike dhe 2 aeroporte ushtarake. Ministri i Mbrojtjes i Turqisë Hulusi Akar njoftoi se operacioni mbrojtje pranverës është duke vazhduar me sukses deri më tani, ashtu siç është planifikuar. Kryeshefi i ushtrisë turke theksoi se regjimi sirian, pavarësisht armpushimit, ka shkaktuar dramë humanitare si pasojë sulmeve ajrore dhe toksore ndaj civilëve të pafajshëm. Ai në tutje tha se Turqia, si shtet garantues, është duke përmbushur të gjitha përgjegjësitë e saj që rrjedhin nga marrëveshjet dhe do të vazhdojë të përmbush. Ajo që presim nga Rusia është që si shtet garantues të përmbush angazhimet e saj, të ndalojnë sulmet e regjimit dhe të përdorë ndikimin e saj mbi regjimin që të tërhiqet nga kufit e marrëveshjes së Soçit. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ditë më parë deklaroi se çështja e Sirisë për Turqinë nuk është përpjekje për të zgjeruar kufit e saj. Derisa pamja pananesh është shumë e hapur dhe e qartë, fatkeqësisht shohim se ka ende nga ata që nuk e kanë perceptuar ende kuptimin e përpjekjes që vendi ynë zhvillon si në politikë, si në media dhe platformat e tjera të ndryshme. Erdogan tha më tej se Turqia strehon 3.7 milion sirian dhe nuk është në gjendje të përballet edhe me një val të re të migracionit, kur e dim se për shkak të intensifikimit sulmeve të regjimit të Asadit në Idlib, rreth 4 milion sirian janë nisur drejt kufirit turk. Problemi ynë nuk është as nafta, as territori në Siri. Ajo që duam është të sigurojmë kufit tanë me një zonë të sigurt. Objektivi i vërtetë në skenarin përballë nesh nuk është Siria, por Turqia. Ata që marrin atë që duan në Siri, do t'i kthejnë grykat më njëherë nga Turqia. Të gjithë duhet ta shohin dhe ta pranojnë se lufta jonë në Siri ka të bëjë me të ardhmen e të gjithë neve. Ndërkohë sot gjatë ditës Erdogan është shprehur se shteti i tij më nuk do të mbajë barrën që i vetëm të përkujdeset për refugjatët. Epoka e sakrificave të njëanshme tani më ka mbaruar. Që kur Turqia hapi kufit, më shumë se 100.000 emigrant janë nisur për në Europë. Ky numër së shpejti do të arrijë 1 milion.
Mirë emigrantë kanë vërshuar kalimin kufitar me Greqinë pazar kule në qytetin e Edirne, pasi të premten zyrtarët turq njoftuan se më nuk do të përpiqen të ndalojnë migrantët e parregull që të arrinë në Europë. Kjo erdhi pas sulmit javës së kaluar të forcave të regjimit sirian dhe forcave turke në zonën e deskalimit në Idlib, ku u vranë 34 ushtarë turq. Ankaraja vazhdimisht është ankuar se Europa ka dështuar të përmbush premtimet e saj sipas marrëveshjes BE-Turqi të vitit 2016 për refugjatët, me cilën duhet të ndihmojshin migrantët dhe të frenojnë valët e mëtejme të migrantëve. Duke shkelur mbi çdo marrëveshje të arritur si në Astana ashtu edhe në Soçi, regjimi Bashar al-Assadit përmes sulmeve të koordinuara po e shpopullon Idlibin. Kjo është një strategji ruse, thot profesori Murat Yeshiltash, drejtori i studimeve të sigurisë në Stamboll, që regjimi Assadit e ka zbatuar në të gjitha vendbanimet e Sirisë. Për një kohë të gjatë Idlibi ka qenë një ndër frontet më të nxehta të krizës siriane. Rusia dhe regjimi Assadit vazhdojnë të përpalojnë duke marrë në shënjestër opozitarët dhe civilit në Idlib. Pavarësisht marrëveshjes së arritur në Soçi mes Moskës dhe Ankaras në shtator të 2018-s. Regjimi qëllimin e tij projektoi në këtë mënyrë. Dobësimi ushtarak i opozitarëve duke i shtrënguar ata në Idlib dhe shpallja kështu e fitores ushtarake në luftën civile të Sirisë. Dhe si pengesë e vetme, përpara këtij qëllimi konsiderohej Turqia. Kështu regjimi ndoqi një strategji në drejtim të thyrjes së rezistencës së Ankaras, duke provokuar atë në pikat e vrojtimit të saj që i ka në jug të Idlibit. Dhe që nga data 3 shkurt, regjimi siriani avancoi në një fazë të re sulmet e tij në Idlib dhe mori direkt në shënjestër ushtarët turq, duke shkaktuar 8 të vdekur. Dhe kjo situatë paralajmëron se kriza në Idlib ka kaluar në një fazë të re. Zhvillimet e fundit në Idlib nuk përbëjnë ndonjë surprizë për ata që e ndjekin nga afër çështjen. Për një kohë të gjatë, Rusia dhe regjimi sirian kanë vënë në jetë hap pas hapi strategjitë e tyre për Idlibin. Ka disa shkaqe të vogla e të mëdha që kanë ndikuar në jetësimin e këtyre strategjive. E para nga këto, kishte të bënte me atë që elementët opozitar në Idlib duhet të dështonin për të qenë të bashkuar mes tyre. Dhe si përfundim, kjo bëri që grupet radikale, si Komiteti për Shlirimin e Damaskut, të fitojnë e përsi në teren, kurse shkaku i dytë ishin hapët e hedhur nga Rusia për të rritur kapacitetin luftarak të regjimit të Asadit. Autoritetet ushtarake në Rusi regjimin sirian e mbështeten jo vetëm ushtarakisht, por i mësuan atij edhe si të luftojë kundër grupeve të parregullta. Patjetër që si shtesë këtyre, strategjia ofensive ajrore të Rusisë ka qenë mjaft e pamëshirshme. Sulmet ajrore ruse që kanë përvetësuar modelin Grozny, në fillim i shpopullojnë qytetet duke i bombarduar ato dhe pastaj për ta pastruar plotësisht qytetin nga grupet opozitare, bëjnë atë të pajetueshëm deri në zhbërjen në masë të madhe të tij. Kurse e treta është se konjunktura rajonale kishte krijuar një terren më të lirshëm për Rusinë dhe regjimin e Sirisë. Regjimi i Asadit e pasi okazion neglizhencën në shkallë rajonale ndaj krizës siriane dhe kaloi në veprim për ta vendosur nën kontrollin e vet të gjithë Idlibin. Mirpo, a mund të themi se pas ngjarjes së 3 shkurtit në Idlib është kaluar në një fazë të re? Përgjigjja e kësaj pyetje është me të vërtetë rëndësishme dhe përmban në vetvete elemente që do të ndikojnë të ardhmen e krizës. Këtu ka shumë rëndësi se si do të veprojë Turqia pas kësaj, pasi Idlibi për Turqinë nuk është vetëm një çështje sigurie. Një tyndje e re migrantësh që do të vinte nga Idlibi mund të fuste Turqinë në një situatë edhe më të vështirë. Sipas presidentit Erdogan, rreth 1 milion refugjat janë nisur drejt kufirit Turqisë. Për këtë arsye, Turqisi duhet ta vlerësojë edhe një herë tablon aktuale që është krijuar në Idlib për penguar lëvizjen e këtyre migrantëve drejt kufirit saj. Në mesin alternativave të Turqisë dalin në pah dy zgjedhje. E para është ndërtimi një pozicioni ushtarak shkëshillues kundër regjimit për të penguar thellimin edhe më shumë të situatës aktuale. Në fakt, pas vrasjes së ushtarëve turq, Turqia dha një kundërpërgjigje ushtarake të tillë që shkaktoi neutralizimin e 70 ushtarëve nga radhët e regjimit, sipas ministrit turk të mbrojtjes. Vetëm se kjo zgjedhje nuk është e qëndrueshme dhe mund të tronditë thellë marrëdhënie Turqi-Rusi. Kurse zgjedhja e dytë është krijimi një marrëveshje të re për Idlibin mes Turqisë dhe Rusisë, duke u nisur nga situata aktuale, pasi as Rusia as Turqia nuk duan që t'i prishin marrëdhëniet. Të dy aktorët janë të vetëdijshëm se kjo në vend të përfitimit do të sillte humbje. Për këtë arsye, kriza e Idlibit është në cilësinë e një testi në aspektin e marrëdhënieve mes dy vendeve.
Ndërkaq nga ana humanitare e krizës së Idlibit, ka zënë vend sërish në agjendën e shoqërisë ndërkombëtare. Evropa interesohet vetëm me anën migratore të krizës dhe është larg një qasjeje që do t'ja lehtësonte punën Turqisë dhe do të parandalonte dramën njerëzore. Kurse SBA-ja bën vetëm deklarata politike në mbështetje Turqisë. Ata që vuajnë me të vërtetë nga kjo krizë janë civilët, ku bëjnë pjesë fëmijët, gratë dhe të moshuarit. Nëse do të ketë thellim të krizës së Idlibit, atëherë kostoja do të jetë shumë më e madhe jo vetëm për Turqinë, por edhe për Europën. Rreshtet e borës dhe temperaturat e ulta në veri të Sirisë po vështirësojnë jetën e civilëve, të cilët kanë mbetur pa shtëpi sipas agresionit të regjimit të Bashar al-Asadit dhe aleatëve të tij, ndërkohë që shumë familje presin ndihmë, me cilat shpresojnë të ngrohin tendat ku po qëndrojnë dhe fëmijët e tyre. Familjet që qëndrojnë në tenda duke dashur të sigurojnë sado pak ngrohje për fëmijët, kanë gjetur zgjidhje duke i djegur rrobat që i kanë sjellë me vete. Rreshtet e borës dhe temperaturat e ulta në veri të Sirisë po vështirësojnë jetën e civilëve, të cilët kanë mbetur pa shtëpi sipas agresionit të regjimit të Bashar al-Asadit dhe aleatëve të tij, ndërkohë që shumë familje presin ndihmë, me cilat shpresojnë të ngrohin tendat ku po qëndrojnë dhe fëmijët e tyre. Qyteza Khirbat al-Jaus, e cila ka pritur rreth 30.000 civil që vendosur sipas sulmeve të regjimit sirian dhe mbështetësve të tij, është përfshirë nga një mot i ftohtë dhe rreshtet e borës. Shumë tenda ku janë të vendosur civilët janë mbuluar me të bardhë, ndërsa disa të tjera janë rënuar nga pora. Civilët, të cilët po kalojnë një periudhë të vështirë nën kushte të rënda, kërkojnë mënyra për të ngrohur. Familjet që qëndrojnë në tenda, duke dashur të sigurojnë sado pak ngrohje për fëmijët e tyre, kanë gjetur zgjidhje, duke i djegur rrobat që i kanë sjellë me vete. Musa Abu Rashid, një nga banorët e kampit në Khirbat al-Jaus, tha për agjencinë Anadolu se rajoni ku janë strehuar aktualisht po vuan nga temperaturat e acarta dhe rreshtet e dendura të borës. Disa nga tendat u shkatruan për shkak të borës së madhe. Rrugët janë ndërprerë. Ato që duan të plotësojnë nevojat e tyre nuk mund të dalin nga tendat e tyre. Fëmijët nuk mund të shkojnë në shkolla. Në fakt, problemi më i madh është se njerëzit këtu nuk i kanë materialet e nevojshme për të ngrohur. Kushtet e rënda të dimrit porrisin vuajtjet të familjeve. Ai tha se para rreshjeve të borës familjet ngroheshin me drunj që i mblidhnin. Tani nuk kemi drunj. Edhe çmimet e karburantit janë të larta. Lusim Zotin që kjo vuajtje e këtyre njerëzve të marrë fund sa më parë. Firas Abu Muhammed, një tjetër banor i kampit, theksoi se nuk kanë karburant ose mjete të tjera me cilat do të mund të ngroheshin. Ai tha se disa tenda janë dëmtuar dhe kërkojnë nga organizatat relevante që të veprojnë në lidhje me këtë situatë. Ai thekson se dëshira e tyre vetme është që tendat ku po qëndrojnë të jenë të ngrohta. Fëmijët janë sëmurë si pasojë të ftohtit të madh dhe stuhisë së borës. Ndryshe, Idlibi, bastioni i fundit të opozitës siriane dhe shtëpi e 4 milion njerëzve, është përballur me sulme nga ana regjimi sirian dhe aleatëve të tij. Që nga dhjetori i vitit kaluar, forcat e regjimit sirian të mbështetura nga Rusia kanë intensifikuar sulmet ndaj rajonit të Idlibit në Sirin veriperëndimore. Gati 120.000 emigrantë pa rregullt janë larguar nga Turqia dhe po tentojnë të futen në Greqi për të arritur në Europë. Është shqetësuese fotografia që vjen nga ana tjetër e kufirit. Greqia ka angazhuar forca të shumta policore dhe ushtrim për të përballur me emigrantët, duke përdorur gaz lociellës, ndërsa një emigrant është vrarë me plumba gome. Gjithashtu sot janë publikuar pamjet ku rania greke po tenton të fundosë një barkë me 10 emigrantë, në mesin e të cilëve edhe disa fëmijë. Numri migrantëve të parregull që janë larguar nga Turqia për në Europë të Hënën ka arritur në 117.677, tha ministri i Brendshëm turk Süleyman Soylu në Twitter. Migrantët largohen nga Turqia përmes provincës veriperëndimore Edirne në kufi me Greqinë dhe Bullgarinë. Mijëra migrantë mblodhen në vendkalimin kufitar Pazar Kulet e Edirnes për në Greqi, pasi zyrtarët turq njoftuan të premten se nuk do të përpiqen më për të ndaluar emigrantët e parregull për të arritur në Europë. Kjo erdhi pas një sulmi të forcave të regjimit sirian mbi trupat turke në zonën e deeskalimit të Idlibit, i cili vrau 34 ushtarë javën e kaluar. Ushtarët turq janë duke punuar për të mbrojtur civilët lokal në marrëveshjen e 2018-s me Rusinë, që ndalon aktet e agresionit në rajon. Turqia tashmë strehon rreth 3.7 milionë emigrantë vetëm nga Siria, më shumë se çdo vend tjetër në botë. Ankaraja është ankuar në mënyrë të përsëritur se Europa nuk ka arritur të përmbajë premtimet e saj në bazë të marrëveshjes së refugjatëve BE Turqisë vitit 2016 për të ndihmuar migrantët dhe për të frenuar valet e mëtejshme të migracionit.
është qetësuese ajo që ndodh në pjesën tjetër të kufirit, kur emigrantët kalojnë në pjesën greke. Forcat greke të sigurisë kanë ndërhyrë me gaz lociellës, bomba zhurmuese dhe me ujë me presion ndaj emigrantëve të parregullt që presin në kufi për të shkuar në Europë. Emigrantët e parregullt vazhdojnë kalimet e tyre në kufirin e Greqisë me qëllimin për të kaluar në Europë. Forcat greke të sigurisë kanë formuar barrikadë me tela me gjemba para pikës kufitare Kastanjes, ndërsa pas barrikadës kanë grumbulluar një numër të madh të forcave policore. Ndaj migrantëve të parregullt që presin para barrikadës, forcat e sigurisë shpeshherë përdorin ujin me presion si dhe herëherë gaz lociellës dhe bomba zhurmuese. Gjatë tyre ndërhyrjeve, disa migrantë janë plagosur pasi janë goditur nga kapsullat. Raportohet se sot një refugjat sirian rreth 15 vjeç është qelluar për vdekje në kokë me një plumb gome nga policia greke, ndërsa po përpiqej të kalonte në Greqi nga Edirneja e Turqisë. Po ashtu është filmuar një anije greke, duke tentuar të fundos një bark të mbushur me migrantë në cilën kishte edhe fëmijë. Të kjo të ratë ndruar shikues, falim deri që në ndoqët dhe natën e mirë.